Krishtlindje madhështore u kremtuan edhe në kishat e rrethit të Pukës, ku familitarët Frat Andreas dhe Dom Giovane kanë përcjell kremtën e mesnatës për lindjen e Jezusit. Besimtarët e krishterë të zonës veriore të lumtur për përjetimin e këtij momenti madhështor për botën, janë lutur për më shumë paqe, dashuri e harmoni në familjet shqiptare, ndërsa priesit fetar kërkuan përjetimin e këtij momenti. Me lindjen e Jezusit, ne mund të themi po. Zoti vërtet, jo vetëm ka dashur, por ka lindur. Ka lindur në ne, ka lindur në mes nesh. Ka banuar, është rritur, është përgatitur, është bagati për misionin e vetë e për fundimishtën. Krejtë jetën na ka falur neve. Vërtet, ai na ka treguar shpirti i Zotit që jeton në mes nesh. Dhe kërkon edhe sot me na drejtu në këtë rrugë. Lutemi këtë Zotit që të gjejë zemrat tona të butë të gatshëm për të pranuar këtë mesimin dhe të kthej jetën tonë në punetin e ti. Nga mesha e krishtlindjes në Fushanrës, famulitari Frat Anders Walterman, i papenguar nga prania e kreu të OSHE, mbushi zemrat e besimtarëve të prekur nga aksionet e këtij institucione, për të cilët kërkoi amnistin dhe e familjarëve të varfër. Këtu, në rajonin tonë, malore, ka shumë papunësi, ka shumë mungesa e perspektivave për të rinjve, ka shumë mungesa e të adhurave. Ka shumë deshpërime dhe vuajtje. Gjendja ekonomike e shumë njerëzve në rajonin tonë është minus zero. Disa familje kremtojnë këtë fest të krishtlindjes në terë. Shpeshherë është kështu çdo faturë të elektrikës me gjova të padrejta, me mbi faturime dhe gabime të qelimshme, duket si një kërcenim të eksistencës së tyre. Mendoj se duhet së shpeti në Shqipëri një amnesti, sepse për ndryshe nuk ka shmilime më. Kisha katolike duket se për krishtlindjet e këtij viti ishte e kujdesur që atmosfera e festës të ndjehej deri dhe në fshatrat më të thellë të zonës, ku janë organizuar ceremoni solemne të krishtlindjes. Ndërkohë, sot që herët në mëngjes, përfaqësues të komunitetit musliman dhe autoritetet vendore shprehën urimet e tyre në famullinë e kishës Zoja e Papërlyeme të qytetit të Pukës, ku lëshuan mesazhe shpresë, paqeje e bashkëpunimit.